Përmendëm edhe çështjen e zgjedhjeve, problematikave, ndikimit të pushtetit në to. Ju ja dolët në zgjedhjet e shkuara parlamentare që të thyenit hersin e famshëm dhe të zgjidheshit deputet në kuvendin e Shqipërisë. Sa e vështirë ishte për ju, duke pasur parasysh këtë deklarata, duke pasur parasysh Elbasanin që u kthye në një mund të emi që ishte zona më nxeht elektorale për shkak të problematikave të përplasjeve dhe të një fundi tragjik të fushatës zgjedhore aty ku një person humbi jetën ndërkohë që procesi hetimor vazhdon dhe autori i vrasjes është në burg. Anita, ishte shumë e vështirë sepse u përballëm me të gjithë këtë set padrejtësish, sidomos të fokusuar në qytetin Elbasanit. Si themi dëshmi të asaj që unë e thash të devijimit të votës, të rëmbimit mandateve. Në Elbasan më dukshme, për shkak edhe të fatit tim personal, unë e kam edhe më të prekshme këtë dhunim të votës dhe grabitje të mandateve. Dhe nuk është konkludimi që më qenë se unë e mora, atëre këto kanë rënë. Jo, ato ishin aty dhe po mos ishin ato energjit që janë shpenzuar nga stafi im, nga mua vetë, nga Partia Demokratike për arritjen e rezultatit, kanë qenë të jashtëzakonshme dhe jo të natyrshme për një fushat zgjedhore në një sistem demokratik. Sepse duhet dilje shpesh edhe nga vetë ai kostumi, nga formimi yt, nga etika ndonjëherë për të përballuar atë lloj përplasje që ekzistonte në Elbasan me pushtetin, me segmente caktuara të pushtetit, me policinë e pushtetit dhe me atë çka ofronte në terren Partia Socialiste, që përdori të gjitha mekanizmat për rrëmbimin e votës, nga paraja deri tek kërcënimi ekonomik, prandaj them është diktaturë ekonomike, kërcënimi të natyrave të tjera, rrëmbim votash me interesa të vogla, me mënyra pista, të gjitha i përdori. Dhe fakti i marrjes së mandatit me mund e dëshmon akoma më shumë që tendenca e grabitjes votës dhe dëshmit e grabitjes votës ishin shumë të forta. Arrita ta kapërcej fal atyre energjive të një grupi trish që kisha në stafin tim, të strategjisë që ndoqëm, të punës Partisë Demokratike në Elbasan, por thash dhe njëherë tjetër, ky ishte një sukses i ndërtuar mbi një ekzistencë, mbi ekzistencën e një dhune pushteti shumë të madhe për rrëmbimin e mandateve. A e kishit edhe mbështetjen e drejtuesit politik Gazmend Bardhi? Fusim dhe pjesën e fatit, sepse dhe fati los rolin e tij në element till dhe u krijuan ndoshta dhe rrethana refleksionit të antarësisë të qytetarëve të Elbasanit që u atashuan ndoshta dhe me një vendosje jo të favorshme timen apo të asaj lidhje të ngushtë që unë prej vitesh ruaj me qytetarët e Elbasanit, por dhe investimi publik i jetës time publike prej shumë vitesh në qënjen në pozicionin apo në profesionin e pedagogut dhe kam kaluar breza tërë që ruajnë atë lidhjen qoftë politike, po qoftë dhe emocionale me universitetin dhe pasqyruan këtë gjë.